le themi këto dre reforma, tre amendamente kushtetuese që ju propozoni, do të votojnë nga mazhoranta socialiste? Detyra e opozitës është të ofrojë zgjidhje për hallet dhe shqetësimet që kanë qytetarët. Nëpërmjet këtyre tre propozimeve përsëris, ne nuk shohim interesin e Partisë Demokratike. Shohim interesin e qytetarëve shqiptar. Mazhoranca, me gjithë problemet që ka pas zgjedhjeve 25 prillit, do duhet t'i rikthehet interesit të qytetarëve. Do duhet deputetët e Partisë Socialiste të mendojnë për interesin e qytetarëve. Ky është momenti e përsëris. Propozime do jenë të shkruara, janë propozime që nuk kanë lidhje me interesin e Partisë Demokratike, janë propozime që kanë lidhje me interesin e qytetarëve. Nëse vendosin t'i bie ndesh interesit qytetarëve, do duhet ta tregojnë këto me veprime. Keni pasur komunikim me pjesën e ndërkombëtarëve në lidhje me këto tre amendamente kushtetuese? Keni diskutuar? Pa diskutim që ka patur, ka dhe do të ketë një proces informimi të partnerëve ndërkombëtar mbi çdo propozim të bërë nga Partia Demokratike, e rëndësishme është që nesër ne depozitojmë në Kuvendin e Shqipërisë amendamentet plota kushtetuese që adresojnë të treja çështjet që unë përmenda më lart. Faleminderit. Kështë e komunikime me mediat i Zotit Bardi, shkëmë në publicitet, vion edicionit qëndrori lajmëve me Senada Jan dhe Edvin Peqin këton studio.